A, be, majmon, be. More lepe këto dulla ku me djali be, u hupa djali. Ai, ai as që e din dhe këtë vend. Veç kur ta bin policia në shpi. Ue, baba. A u be dhe ti veç ish në të Po qysh ka mi kallzoj policisë se ku e ka shpijën për me pru policia në shpi? E i kallzoj more dulla. Po ku e din dulla, dulla ku mundet me dit? A me dit ven vet? E vet policinë, me siguri. Bumbën! A s'ja pave a? Po, po që tonë së në afrësha. Pe e i këthash sigurocën, qysh me afru? Dulla! Ah. Që mos të shpës, që mos të frima më u dalë. Ah. Qa kanë lype këto? Qa kanë lype këto? Folni be, qa keni lype ju këto? Shka lypin të bërtem? E kum ble pi Nazmisë. Po edhe unë mëre e kum ble pi Nazmisë. Dhe në që kina bo, e? Ku? Inshallah del hajr. Moj se në vije. Oh. Këtu më duket njëni të vritet, po ja Nura, ja Nazmia. Kelkesa, i ki hip kalit ka e prapa, po nes. Hajde, hajde, hajde shkojmë, hajde shkojmë, hajde shkojmë të Nazmi. Allah fi mirë, Allah fi keq kjo. Ja, Allah fi mirë, Allah fi mirë. Mirë, mirë, mirë. Hajde. Alo, nalo. Shka, shka nalo? Ku je tu shku? Në WC, mërë, ku kam me shku? Shka nësë në shalter këtu? Jo, zban, këthe prapë. Ta herë, ta herë, ta fshira sadi, ta Pa, rebe mos e lev, da be me kësi ma beteve, bëre plak, be, rebe! 70 vjetë i një bo, të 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 marrë ka me të një dikush. Unë e pja u kthej paret. Se unë me ju të dy s'po po mirrna vesh. Ja po desh kam ja u kthy paret, ja po desh kam ju vra. Po pse bre leshku që jot, s'po më le me hi në WC? Ha. Po e mu më bjen WC, e WC e jam jashtë. Aj. Tash më kujtu. Ha? Bllaguen e nonët, pa e shpijën me dy hymje. Mos u tut, po mos u tut bre burr, mos u tut se s'tha. Qyre, he, he, qyre, he, he. Mos e ka për ata. Po mos u tut, mos e s'tha, qyre. Ami be, ami 55 minuta, le të merr kë. Ku ke një mara? 2 metra WC-ja, ej, a je mëren menaja? E ku ke pa ti o bore 2 metra? A me të hymja, bash tash ja pas ka njës dashtë në Na nuk e shtojmë shpi. Ja. Unë hala ma hiç nuk e lëshoj. Plas. Shlëm more se jam zarune, edhe ti prostatës jam zarune. Shlëm të hinë. E, ajo është punë doktori. Shkon doktor e të këqyren.